reagove apo Reagova, më aty aty Tym, Pse do të vazhdojsh prapë ti? Pse do të vazhdojsh Di prapë? unë sa vazhdoj. Jo, jo. Se fal ti ti mbron, ti Jo, s'po mbroj, vetëm jo, jo, direkt. Mbron atë fjalë. Jo, jo, ja kam E mirë, çfarë po më thu pse po i Po them? pse, a ke thënë veti që marroj A ja mbron, jo, jo, Kalon i histori kam shku tjetër. ftyrë në ftyrë. Në histori Ftyrë në tjetër. ftyrë më ka shku më ke histori tjetër. mësu- Çfarë të ka në më ke historinë mësu- e tuja? Jo, jo, më ke Lutem, mësu një hajde. gjë, që kur ndodh diçka nuk duhet vazhdoj prapa jo. Kështu më Jo, thonë. unë vazhdoj Ah, sa jo, e jo, jo. du, për Jo. gjëra që janë të rëndësishme sa e Mbaroj, du, unë vazhdoj, është, mbaroj. sa e du, unë Publiku vazhdoj. e ka kaq. marrë vesh Jo, që jo, ai nuk e ka ka bërë marrë gabim. vesh. Jo, Ai, jo. po, Ai aty duhet duhet me ta vazhdu se kuptoj. s'bën me kriju Ai duhet ta situata. kuptoj. Për Lutem, të reagu, tani, zotria, për të reagu me miru dhonë, pafshim. me dalë Ti po aty e që mbron, unë, ti unë po e s'po e mbroj, mbron, ti po e mbron, ti po e shprehmi, mbron, ti je shpreha për gabim, mu nuk ti ishte je mirë, gabim, por ti ti po e duhet të mbron, reagoje direkte, ti po e mbron, jo të shkojsh ti po e 324 orë ta mbron, ti po e përpunojsh mbron. dish tu. Kam reagu Nuk po. direkte, mor burr, Mbaroj, a kupton mbaroj, shqip, mbaroj, a kupton a ke shqip? mësu që ke thënë, A kur kupton- ndodh një po ngjarje, qetëso, mor burr, qa po, mos u dridh. Jo, mo, qetëso, je tu dridh. Atëherë, Qetëso, qiti duart mor që- burr, qetëso. Atëherë sfid, qiti duart që dhe shihni gjithë kujt me Qetëso, drejtë duart. A do i shishe me ujë, Jo, qetëso, mor qetëso, burr. apo çe? Qetëso. Ju jeni po doktor Jam- profesor, a ku është ai Qetëso, ai apo mor iku burr, ai? Së rrimin ai qetëso. cepaj. Ku është? Qetëso. Ai aty rrjedhesh. Qetëso. E hedh helmin me ty, o si me ai tjetër dhe rri si profesor dhe në fund fare ku Qetëso, del. se më frikësove, qetëso. Unë kështu, kështu mendoj. Ua, bravo. Ky është djali më i mirë. Po kur po kur të fik cigaren, kur lagujm, se si s'ko më Ta, thënë ti? ti je dakord me këtë shprehje? Je dakord me këtë me këtë shprehje? shprehje fare, E me e kam kë, thënë. me kë, pse s'ngjan pra para Po se jo, me po fol. s'ki Ngjan s'ngjaj, para se sepse me ka fol. kalu 24 Ma orë. s'ngjan Ngjarja shprehje, ka atë mbaru. me Rogertin, Me se këtë keni muhabet me të këtë mirë. Hajde. Do fuston, tableta ta për bajrom, tate, tate, du fuston, tableta ta dik dhe hon. Haj, Balon ta uke, balon ta bake, e morim satën, për me shkon la prake, opa la praka, opa, i përshëndesim që çunat e la Sa prakës. gjona që i po i kuptoj këtu do digjen.